Muaji gusht shënon edhe fluksin më të lartë kërkesave për të pajisur me dokumente biometrike, si karta apo pasaporta. Janë kryesisht emigrantët që shfrytëzojnë edhe ditët e pushimit, të cilat po i kalojnë në vend lindje për të pajisur edhe me dokumentet identifikues. Sipas qytetarëve, shërbimi i ofruar pranë këtyre sporteleve është korrekt dhe i shpejtë, duke evituar në këtë mënyrë edhe rradhët e pritjeve. Shërbimi perfekt, shumë i mirë. No, që më vlaj bani aplikim për një kartë identitetit, shërbimi i shpejt, zemë një certifikat, aplikoj i shpejt i mirë. Më nume si ka kalablek se, ma ose ashtë dhe kua agushtit, kua emigranteve. Kena kryu punë shpejt. Ka i qërë kërë se kena orë kryu me punë. Për kartë identitetit, gjithë dhe gjanë regull, krejt mirë, vajzat shumë sjelshme, krejt mirë. Krejt mirë, regull, më thënë drejten, edhe të sjelshme shumë. Masat e marra nga zyra e aplikimit për karta, identiteti dhe pasaporta duket se po lehtësojnë edhe fluksin e aplikimeve, të cilat gjatë kësaj kohe janë shtuar ndjeshëm. Aplikimi për dokumente biometrik bëhet në zyrën ku qytetarët janë banorë, duke u paraqitur me një kupon të blerë në zyrën e postës shqiptare, ndërsa riaplikimi mund të bëhet në çdo zyrë, pavarësisht vendbanimit. Përmes kartës biometrike, përfitojnë shërbim online, por edhe mundësi për të udhëtuar në vendet e rajonit me cila shteti ynë ka marrëveshje.